Mirë, do të flasim për këtë legislatur, por edhe disa vendime të gjykatës kushtetuese së fundmi, arrestime, që duket se kanë rikthyer në vëmendje shumë çështje të cilat më herët dukeshin si të pamundura. Do të bisedojmë në vim me zotin Aleksander Çipa. Zoti Çipa, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po e nisme legislaturën e fundit me vendimin ose me kërkesën që ka bërë Bashkimi Europian, Komisioni Europian, sa i përket kreu të AMA-s. Si e shikoni këtë reagim, a duhet të reflektoj majoranca, apo kandidaturat i plotësojnë kriteret e vendosura? Unë mendoj që duhet kemi një reagim nga shumica socialiste në qeverisje. Sepse nuk është thjesht vetëm një këmbëngulje e Bashkimit Evropian së fundi përmes selis zyrtare në Tiranë, por ka qenë një rrjet i organizatave të gazetarëve, përfshi edhe Unionin e Gazetarëve Shqiptar, që kanë këmbëngulur që gjithë procedurat parlamentare për zgjedhjet e kryesuesit të autoritetit të medias audiovizive, si dhe për plotësimin e vakancave në Këshillin Drejtues të Radiotelevizionit Publik Shqiptar, të lijen për në periudhën e legislativit të ri që fillon në muajin shtator. Ne ndajmë kënaqësinë që këtë kërkesën tonë e kanë bashkëshoqëruar dhe mbështetur një ditë më parë rrjeti i reporterëve pa kufi dhe sot selia e Bashkimit Evropian Tiranë. Unë dua të besoj që në seancën e sotme shumica socialiste do të ketë një dëgjueshmëri ndaj kësaj kërkese, sepse kjo ka të bëjë me një rritje të besueshmërisë së autoritetit të entit të vetëm regulator të medias në Shqipëri, siç është AMA, por nga ana tjetër edhe hyrje në një kapitull të ri të respektimit të standardeve dhe në mënyrë të veçantë të mos rekrutimit të gazetarëve të angazhuar, por të mbështetjes së gazetarëve që ruajnë kriteret universale të pandshmërisë dhe të ftohtësisë raportuese dhe të balancës për interesin publik. Po, për te i kësaj, a është edhe një mundësi për të kthyer në disa praktika të mira të mëparshme, ku krerët e autoriteteve të pavarura zgjidheshin edhe me një farë konsensusi mes majorancës dhe opozitës? Pa dyshim, diçka e tillë nevojitet dhe blen shumë, sidomos edhe për atë që unë e konsideroj kontributin e pritshëm publik që ka një end regulator si AMA, sepse kemi parasysh që në perspektiv legjislacioni shqiptar do të pësoj ndryshime kur do të përfshi edhe atribute për mediat e reja në vend, të cilat tashmë janë një vokacion i jashtëzakonshëm i raportimit dhe i opinion bërjes publike. Ama në këtë pikpamje duhet përgatitet për një besueshmëri, për një asnjësi dhe për, le të themi, përiken nga tradita e përfaqësimeve përmes kolegëve që kanë pasur një karrierë të angazhuar politike, dhe rikthimi vëmendjes tek reporterët që në karrierën e tyre mbeten gjithmonë në mëvetësinë dhe në integritetin profesional. Aq më tepër që në rastin konkret AMA presupozohet që në periudhën e pas shtatorit të ketë një rol të ri në gjithë spektrin medial të vendit. Çipa, sot është seanca e fundit e një legislature e cila natyrisht do të mbetet ndoshta në histori për mënyrën se si është zhvilluar, për çfarë ka ndodhur gjatë kësaj legislature, veprimit të opozitës për djegjen e mandateve, por edhe për numrin rekord të ligjeve të kthyera nga presidenti që janë mbi 100. Është e vërtet, ka disa rekorde që do të shënojnë historinë e jetës parlamentare të këtij legjislativi që mbyll sot ekzistencën e vet. Këtu nuk është vetëm çështja për kthimin e ligjeve, të cilat në shumicën e tyre kanë shprehur një njanshmëri dhe një vullnet gati pse jo edhe autoritarist në momente të caktuara, por janë karakterizuar nga një konflikt institucional midis parlamentit të vendit dhe presidencës së Republikës. Shto dhe faktin që në pothuaj se më shumë se gjysmën e jetës së vetë ky legislativ ka funksionuar në një anormalitet të mungesës së prezencës fizike të opozitës natyrale të vendit. Dhe besoj në këtë pikpamje, në historinë politike të Shqipërisë post-komunizmit, ky do të jetë parlamenti më atipik që ka njohur Shqipëria dhe pse jo historia e parlamentarizmit shqiptar.
Kemi disa ligje të kthyera nga apo të cilësuara si jo kushtetuese nga gjykata kushtetuese e cila ka filluar të funksionojë. Sa ka ndikuar në këtë klimën mosbesuese, në acarimin politik të vendit, edhe mungesa e gjykatës kushtetuese, por edhe tek vendimet apo veprimet antikushtetuese që janë ndërmarrë, siç u thanë së fundmi. Po shlëqet e mbartura për më shumë se 4 vite në jetën e gjysorit shqiptar, në gjithë nivelin hierarkik të gjykatave të vendit, kanë shkaktuar pasoja të cilat edhe në të ardhmen e afërt ne do t'i ndiej. Janë pasoja që do të pasqyrohen më së shumti në raportet periodike të vlerësimit të lirive themelore të shoqërisë sonë, dhe Shqipëria për këtë mund të ketë edhe penalitete në të ardhmen. Por e rëndësishme është që rikthimi funksional i gjykatës kushtetuese dhe vendimet e marra së pari prej saj në gjatë periudhës së këtij muaji rikthejnë një lloj besueshmërie, sepse japin provën e mëvetësisë vendimarrëse të gjykatës kushtetuese, rikthejnë atë që quhet ekuilibri ndërinstitucional, sidomos në raport me të drejtën juridike të munguar, dhe në mënyrë të veçantë dhe këto vendime në jo pak momente, si që është rasti i vendimit për teatrin kombëtar, rikthejnë integritetin publik të vetë gjykatës kushtetuese. Prandaj unë duhet besoj që kjo periud që do të pasoj mund tjetë një periud e vështirë për verifikimin e vendimarjeve brënda legislativit nga shumica parlamentare socialiste, por është një periud e mbram, mendoj unë, për funksionimin e demokrasisë institucionale, ku gjykatat janë një pushtet brenda pushtetit të drejtësisë, i cili ka qenë i munguar. Pra, rikthehet ajo që quhet balanca dhe graviteti i demokracisë institucionale në vend. Dje ka patur edhe një tjetër zhvillim, arrestimi i një kryebashkiaku në detyrë. Në fakt, ky është edhe lajmi më i madh që u prodhua, sepse në vendin ton akuzat, kundër akuzat për abuzime janë edhe shumë më të forta dhe shumë më të mëdha se sa akuzat me të cilat është arrestuar dje një kryetar bashkie. Por a është kjo një shpresë për drejtësinë që të gjithë presin, apo është thjesht ndoshta një rast i izoluar i ndikuar edhe nga presioni ndërkombëtar? Unë mendoj që kemi të bëjmë me një moment apo me një rast i cili mund të konsiderohet si sipar i një marrëdhënie të re që gjithë nëpunësia publike dhe kryesisht administratorët, qofshin ata të qeverisjes vendore, qoftë ata të ekzekutivit qendror, do të përballen me llogaridhënien juridike. Dhe kjo ka qenë një nga pjesët e realitetit të munguar. Ajo që në gjunë e diplomacisë dhe të faktorin ndërkombëtare kemi konsideruar pandëshkushmëri, tashmë ka ndruar kapitull dhe kemi hyrë në siparin e një kapitulli që do të quhet kapitulli i ndëshkushmërisë së pashmangshme. Edhe një pyetje të fundit kam sa i përket Zotit Ruçi, i cili në këto momente në fakt është duke folur në parlament, po flet për arritjet e legjislaturës, por mbi të gjitha ky, me sa duket, është edhe fjalimi i fundit i Gramoz Ruçit në parlamentin e Shqipërisë, por edhe në funksione të larta politike. Si e pat largimin e tij, mori mandatin, më pas vendosi të largohet, ka shumë diskutime rreth mënyrës se si u largua dhe pse u largua në këtë moment? Mendoj që të gjitha hapat e fundit të deklarimeve, tërheqjeve dhe vendimeve politike të Zotit Ruçi janë pjesë e një kapitulli përmbyllës të një politikani profesionist, sepse periudha e gjatë e qëndrimin dhe politik të tij është e pazakontë. Madje në këtë pikpamje ai mund të konsiderohet si fundit i mohikanëve në politikën e shqiptare të tranzicionit dhe të post-tranzicionit, si që jemi në momentin e parë të post-tranzicionit aktualisht. Dhe në këtë vlerësim të përgjithshëm mund të konsiderohet, pse jo, një referencë pozitive, morale, e tërheqjes dhe e largimit në mënyrën më logjike të mundshme. Kapituj të tillë ne i kemi pasur edhe më herët. Zoti Berisha e ka bërë një zgjedhje të tillë nga pikpamja e angazhimit dhe përfaqësimit, por jo nga e konsumimit asaj që ai e konsideron të drejtën vetjake të aktivizmit politik, sepse është ende deputet në parlament. Por Zoti Ruçi në gjithë aktet e muajit të fundit duket sikur kryen
një atë që mund konsiderohet shembulli moral i largimit dhe i tërheqjes nga politika. Ishte me vullnet apo ishte e diktuar? Mendoj që backgroundi mund të ketë edhe gjëra të panjohura për publikun, por ajo që mendoj se duhet vlerësuar është performimi publik, është ajo sjellje publike dhe akti publik, i cili tashmë është i pakthyeshëm dhe që është pjesë e një shembulli pozitiv për shumicën e majt socialiste në vend. Faleminderit shumë zotit Çipa që ishe me ne ditë të mbar. Faleminderit.